rikthehen rreshjet e Doborës edhe në të gjithë qarkun e Korçës. Në orët e para të mëngjesit të sonte, trashësia e Doborës në këtë qytet ka shkuar në 5 cm, ndërkohë që në zonat malore trashësia arrin deri në 20 cm. Të gjitha rrugët nacionale janë të hapura, ndërkohë që problematike janë rrugët e komunave malore. Kështu rrugët e komunave Lekas dhe Vithkuq janë të kalueshme vetëm me zinxhir, ndërkohë që është i pamundur kalimi në komunën e Velçanit. Ndërkaq edhe Pogradeci mbetet problematik dhe jo vetëm për shkak të Doborës së rënë. Në këtë rreth ka edhe shkarje të dherave në rrugën që lidh qytetin me komunën e Proptishtit. Me probleme paraqitet edhe kalimi në fshatrat Dardh, Sinic, Vidohov dhe Ponçar, ku trashësia e Doborës arrin në 15 cm. Në këto fshatra, por edhe në ato të komunës së Moglicës, ka patur probleme edhe me furnizimin me energji elektrike, për shkak të defekteve në linjat e tensionit të mesëm. Ndërkohë, situata mbetet e rënë në rrethin e Skraparit, ku bora e rënë ditët e fundit tashmë është kthyer në Ngric. Kjo e ka vështirësuar së tepër mi qarkullimin e automjeteve në këtë zonë. Bora ka shkaktuar probleme edhe në veri të vendit. Më problematike situata paraqitet në qarkun e Dibrës, e pikërisht në Peshkopi dhe Bulqiz. Në këto zona qarkullimi automjeteve bëhet vetëm me zinxhir. Rreshjet e Doborës kanë përfshirë edhe qarkun e Shkodrës. Në këtë qark temperaturat kanë pësuar një ulje të ndjeshme, duke shkuar deri në -1 gradë Celsius. Ndërkaq nuk raportohen probleme me qarkullimin në këtë zonë.